Ky ligj jam i bindur që është fund e krye antikushtetues. E vetmja situatë kur ky ligj ka kuptim është nëse shpallet gjendja e jashtëzakonshme, edhe në kuadër të gjendjes së jashtëzakonshme t'i ndërmarrë të gjitha masat për t'i ruajtur qytetarët. Por, edhe nëse shpallet gjendja e jashtëzakonshme, edhe nëse ky ligj hyn në fuqi, pra në një gjendje të jashtëzakonshme, ky ligj nuk është ligj. Unë e kam një pyetje për ministren. Pse nuk është ligj, pra? Sepse nuk definon asgjë. E përcakton një listë të parimeve të sjelljes në situata të caktuara dhe gati çdo kapitull, nëse jo çdo nen, çdo kapitull i ligjit kërkon një rregullore për të specifikuar se si do të zbatohet ai ligj. E kjo pastaj i jep diskrecion të madh edhe ekzekutivit, edhe zyrtarëve që merren me zbatimin e këtij ligji. Unë nuk e kam problem pavarësinë e bordit. Çdo bord që zgjidhet nga Kuvendi i Kosovës zgjidhet nga shumica parlamentare. Unë e kam problem më shumë me etikën edhe profesionalizmin e atyre njerëzve që zgjidhen nëpër borde të ndryshme. Jo vetëm në këtë bord, por në të gjitha bordet e tjera. Pra, pyetja ime është për ministren, edhe po e them shumë sinqerisht i interesuar për të marrë përgjigje. Çka është destabilizimi i tregut? Nëse nuk është situatë gjendje e jashtëzakonshme, çka është destabilizimi i tregut? Pra, sa duhet të devijohen çmimet në treg nga një periudhë e caktuar bazë ose nga një çmim në birsat ndërkombëtare, e tjera, e tjera, që ne të konstatojmë që ka destabilizim të tregut edhe mandej të fillojmë të ndërmarrim masa. Kjo është e para. Edhe e dyta, kush ka diskrecion edhe kush mund të sigurojë të dhëna për t'i llogaritur kostot mbi bazën e të cilave pastaj duhet të caktohet edhe çmimi tavan. Se ti s'mund të caktosh çmimin tavan nën kosto ose baraz me kosto për prodhimin e një malli ose ofrimin e një shërbimi. Pra, kush e ka këtë diskrecion, ku kemi marrë të dhënat për t'i llogaritur së pari kostot e mallrave që i ke specifikuar në ligj për të cilat çmimet do të kufizohen, pra do të vendoset çmimi tavan, edhe çka përfaqëson situata e destabilizimit në treg. U përmend pak më herët nga deputetja Bajrami. Autoriteti Rregullativ i Ujit që rregullon ujin e pijes dhe ujërat e ndotura, e ka rritur çmimin e furnizimit në masë të konsiderueshme. A është kjo destabilizim i tregut? Sepse përqindja e rritjes së çmimit të furnizimit të ujit është bukur e madhe. Pra, pyetjet e mia, ministre, po e them me interesim për të sqaruar për vete dhe para qytetarëve. Çka është situata e destabilizimit në treg? Si e përcakton këtë? Edhe si i përcakton kostot e furnizimit të mallrave në treg mbi bazën e të cilave do të vendosen çmimet tavan? Dhe e treta, pse nuk po përdoren instrumentet ekzistuese? Rregullativa ligjore në fuqi në Kosovë të jep të gjithë autoritetin, e ke diskrecionin e plotë të përdorësh rregullativën ekzistuese, Autoritetin e Konkurrencës, Inspektoratin e Tregut dhe ligje të ndryshme për kontroll të funksionimit të tregut. Çka sjell të re ky ligj, përveç se përcaktimin e çmimit tavan, i cili nuk është i qartë se si do të përcaktohet në praktikë, për arsye që ju thashë. Pra, çka është destabilizimi i tregut dhe si përcaktohen kostot e ofrimit të mallrave në treg?